shikues të ndëruar, e selamu alejkom, mirë se takoemi në emisionin më të ri, të cilin do të quajmë brengat e të penduarve. Normalisht se nuk ka njëri që nuk gabon, por më i mirë i pre është a i cili pendohet. Sigurisht temat të cilat do t'i trajtojmë gjatë këti ciklit emisionësh do të jenë pra lidhur me pendimin dhe ata cilat janë penduar, por që balafacohen me brengat dhe sfidat të ndryshme, qka pas pendimit për këtë temë dhe për temat të tjera që kanë të bëjnë me pendimin, do të flasim vazhdimisht me hojgjën e ndëruar Sedat Islami, i cili është një herit edhe ideator i këti emisioni. Hojgjë, selamu alikum, mirë se erdhet në këtë emisioni. Wa alikum, selamu alam të Allah mirë se u gjej. Atere, hojgjë, pëse të pendohemi? Pendimi është obligativ apo është vullnetar për njëri? Bismillah ar-Rahman ar-Rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wa salatu wa salamu ala nabina Muhammedu wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Falendrimi të takun Allah, ndërsa për shëndajtë të shofshën për Muhammedin alaihi salatu wa salam. Uh, se që thët edhe jo, duke unisër nga fakti se gjithë njeri i gabon dhe mëj mirë për të virë është a i cili pëndohet, kjo delë se pëndimi nuk është një qështi vëndetare, nuk është një qështi fakultative, por së është një obligim se në Allah alam, e ka parashtruan Kur'anin famlart e të cilin edhe Muhammedi Alehi Salatu Ves ka mësua në hadithet e ti, dërsa gjithë djetarët janë dakorduar se është i tilë, në thotë është obligim. Nëse referohemi Kur'anit anit do të gjemë citate kur do të gjemë tekste, ajete, cilat flasin qartë në mënyrë drejt për drejt, se si pendimi është i obliguar. Për shambull, Allahu Gjelle Vala ka thënë, o tubu ila Allahi gjemien e juhel mu'minune, le allekum të flihunë dhe pendohuni që gjithë ju besimtarë tek Allahu që të gjeni shpëtimin. Pastaj ajete të tjera ku Allahu Azza wa Jalla ban thirrje që besimtarët pendohen në mënyrën më të mirë të mundshme, pendimi i sinqert, ja ju helledina amnu tubu ila Allah tawbatan nasuha. O ju që keni besuar, pendohuni tek Allahu me një pendim të sinqert, me një pendim me gjithë zemrën tuaj, me një pendim e, në të cilin nuk ka mangësi ose nuk ka uh, mos përfilje të kushteve që i jam para parë para për, për pendimin. Po kështu edhe Muhammedi Alehi Salatu Veseram në shumë citate të ti, në shumë thënjët të ti profetike, pendimin e siel si një gjë që është obligim për, për sësirin për i besimtarve. Në një rasë Muhammedi Alehi Salatu Veseram të është temë, Ja e juhën nësë, tubu ilë Allah o ju njerëz, pëndohun të kalavë që të gjithë, fa atubu ila Allahi wa astaghfiruhu fil yawmi akthar min 70 marra. Për arsye se on si i pari juaj, on si profet që ka një pozitë më të lartë tek ju. Jo vetëm që pendohem tek Allahu, por se kërkoj falje madje gjatë ditës më shumë se sa 70 herë deri në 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 100 herë. Pra, vështruan nga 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 ajo çfarë përmbajnë ajetet kuranore dhe ajo çfarë përmbajnë thënit e Muhamedit alayhi salatu wassalam, del pendimi është obligim, është jo, jo që fakultative, jo që është opcionale alternative, por është obligim të cilin pa tjetër se së cilë për besimtarve duhet ta uh, duhet të përfilën. Uh, kanë argumentuar, si që përmenda më pare dhe me, me konsensusin, me, me i gjmajnë i djetarve, por se djetarit janë dalur edhe në një uh, fakt tjetër, në një fakt logik, në një argument logik, se njeriu si qenie është i krijuar në atë formë që ë, ndonjëherë dhe haron, ndonjëherë bën ndonjë lëshim ose gabim jo qëllimshëm, andaj për këto gjëra ai patjetër se duhet pendohet tek Allahu xhallahu ala në mënyrë që të mos shkojë nesër tek Zoti e pastaj ta gjej atë që nuk e ka menduar fare. Po hoj si çka perceptohet pendimi. Pëndi? Pendimi se thua është një lloj kushti paraprak prak për Allahu xhallahu ala për të falur mëkatet. Jemi mësuar nga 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 përditshmëria jon, nga nga natyra e obligimeve tona, e punëve tona, që disa gjëra ndërlidhen patjetër me të tjera. Për shembull, që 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 të fitosh, duhet të punosh. Që të kalosh, duhet të mësosh. Që të falen mëkatet, Allahu xhallahu ala kurzon pendimin. Pra pendimi ka arse një kusht prej për Allahu xhallahu ala për të falur mëkatet. Për shembull, në Kur'an e Allahu xhallahu ala ka thënë: "Wa inni laghaffarun liman tab." Dhe un do t'ia ja fal mëkatet, por kujt? Liman atij i cili pendohet. Pra, e ka bën një lloj kurzimi se pendimi prej Zotit xhallahu ala vlen për njeriu i cili pendohet. Nëse pendohesh, Allahu të falë pra është perceptuar thjesht se si, se si një lloj kushti për Allahu xhallahu ala dhe këtë në vërtet ne nuk e gjejmë vetëm tek ne se si, se si, se si njerëz që si i thar të kësaj feje por e gjejmë edhe tek të dërguar të Zotit ose në fakt thon më mirë e gjejmë se e, një kush që Allahu xhallahu ala i ja ka kujzuar njerëzimit qysh prej fillimit për shembull tek Ademi alayhis salam edhim uh, historinë e Ademit alayhi salam çështjen e, e ngrënjes së pemës së ndaluar, çështjen e mëkatit. Pastaj Allahu xhallahu ala na tregon se ajo që i kishte kurzuar Ademit për t'ia ja falë mëkatin ishte pendimi. Fa talaqa Adamu min rabbih kalimatin fataba alayh. Ademi mori prej Zotit të tij fjalë uh, që Allahu e inspiroi me to fataba alayh dhe Allahu i a fali ati. Nërsa fjalet për të cilat, do në thotë Allahu Gjellu Alana të regon, janë fjalet cilat përmbajnë kuptime ose do me thënjë të pendimit, kala Rabbena dhalemna enfusena, Ademi dhe, dhe Hava Alehi Mësëram thënë, o Zotë, ne i kemi bërë padritsi vetës sonë. Në thotë, e shprehen atë keqardin, për mëkatin që ne kanë bërë, për thyrjen e urdhrit që që i kanë bërë urdhrit Zotit. Pra e, e shpreh një një mos pajtim me me veprimin që e kanë bërë. Wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakuna min al-khasirin. Ne se ti Zot, Zoti ynë, nuk na falni dhe nuk na mëshiron, atë ne do të jemi do të jemi të humbur. Pra e, Allahu xhallahu ala pna tregon se edhe tek Ademi alayhis salam tek tek krijesa parë do të thotë duke startuar prej prej ather e deri në ditën e kiametit pendimi është si kusht për faljen për faljen e e, mëkateve. Po a hoj a llogaritet shpëtim pendimi? Sigurisht ne kur përmendëm çështjen e asaj se pendimi është obligim, përmendëm se Allahu xhallahu ala pendimin e cilsoj si shpëtim. Pendohuni tek Allahu la'allakum tuflihun pëndohën të Allah që i jutë shpëtoni. Dhe në Kur'an në famlart edhe në sunetin e Muhammedit a.s. ka tekstet shumëta cilat flasin për këtë veqëri të pëndimit. Pëndimi është shpëtim, pa dushimin më të vogël. Allahu Gjellewa Ala ë, në Kur'an në famlart të regon se ë, qështja e jetës njëriut në këtë botë, qështja e të mirave, qështja e të ligave, në një formë është e lidhur edhe me me veprimtarinë e tij. Pra njeriu nëse bën mirë dhe shpërblet pra Allahu ala, duhet ta kuptojë kësaj. Por nëse ndon dunë e keqja, ai duhet të ketë parasysh se mbasi është e ndërlidhur me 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 çështjen e, e mëkateve. Wa ma asabakum min musibe fa bi ma kasabta idikum tta Allahu xhëlalualla. Ajo që ajo e keqja që juve ju ka ndodhur është si shkak i asaj që kam punuar duart tuaja, është si shkak i mëkateve tuaja. Pastaj edhe në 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 raste të tjera në Kur'an e famlar, Allahu xhallahu ala na tregon se ata të cilët i shmangen pendimet, e bën një lloj klasifikimi të njerëzve që kanë thënë dietarët. Waman lam yatub fa ulaikuhumuz zalimun. Dhe ata të cilët nuk pendohen, ata janë njerëz njerëzit më mizor, ata janë zulumçarët më të mëdhenj. Dietarët kanë thënë se Allahu xhallahu ala i ndan njerëzit në dy grupe, njerëzit të cilët janë drejt, që nuk kupton se pendohen, dhe njerëzit të nuk janë të drejt, janë zullëmçar, që nuk kupton se nuk pendohen. Pra gjithë ata të cilët nuk pendohen, ata janë njerëz që në një far janë shmangur rrugës së shpëtimit, kanë devijuar, kanë lajthitur nga rrugët cila i qënë dere, dere në, në shpëtimin Allah Gjellë Vala të sigurisht mund ta vrejmë edhe nga nga vet praktika e Muhamedit alayhi salatu wasalam i cili në momentet kur kumtonte të mesazhin do të thotë ishin ende ditët e para të të shfaqjes së islamit ishte ende koha kur njerëzit polemizonin rreth vërtetësisë së islamit disa prej jo prej kurajshëve dëshironin ta sfidonin Muhamedit alayhi salatu wasalam me kërkesa natyrave më banale të mundshme do të thasham. Për shembull, kishte prej tyre që i kurzuan Muhamedit aleyhissalatu vesselam se ne do të besojmë ty, por me kusht që Allahu xhellahu ala para prakisht të na ketë shëndruar kodrën Safa në në Ar. Ibn Abbas e transmeton kët rast. Mm -hmm. Thotë kur ata ja parashtruan këtë kërkesë Muhamedit aleyhissalatu vesselam, atëherë Allahu xhellahu ala dërgoi Xhibril aleyhissalam i cili erdhi tek Muhamedi alayhi salatu wasalam dhe i tha Allahu po të dërgon selam, po të përshëndet. Nëse ti dëshiron që këtë kodër të shëndrojmë në arë, ne do të bëjmë, por nëse pas kësaj, këta njerëz nuk pendohen, këta njerëz prapë në ndjekë atë rrugën e kundështimit, rrugën e mohimit, atëherë thëtë Allahu do t'i ndëshkojmë me një ndëshkim, që nuk e kam bërë kur më parë dhe as don të të ndart më anekdotë abej nuk do të aplikoj për për asnjë për asnjë njeri. E nëse do të Allahu nuk do të uaplotsei këtë kërges. Por në vend të saj do të u hapi dyert e mëshirës edhe pendimit. That Muhamedi alayhi salatu wassalam belir rahmeta wa o Azat nuk po kërkoj që ti ta shndrosh sa në ar, por po kërkoj që këtyre njerëzve tu a hapësh rrugët e mëshirës sate, rrugët e pendimit, për arsye se pendimi, pendimi është është shpëtim. Është interesante se Muhamedi alayhi salatu wassalam këtë që e përmendën pak më parë, do thot të thotë tek çështja e, e e të penduarve dhe jo të penduarve, drejtëve dhe, dhe, dhe të padrejtëve, e trajton edhe në një aspekt kohor, do të thotë e tër çështja ka të bëjë me jetën e njerëzit, pendimi e, vjen si kusht ose vjen si mjet shpëtimi për faktin se ku ta dimë ne, ndoshta e nesërmja nuk na çel, ndoshta e, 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 e ardhmja është është e panjohur për ne. Nga këtu Muhamedi alayhi salatu vesselam e, e thot një hadith shumë interesant në të cilin e bën një ndërlidhje e, të pendimit me të kaluarën edhe me të ardhmen, dhe e bën një ndëlidhje kësi saj të jo pendimit me të kaluarën dhe, dhe me, me, me të ardhmen. Thotë Muhammedi a.s. kush pendohat, e, kush bën mirë në periudhen që i kam betur tjetës. Në dhe kush pendohat dhe bën mirë tash i penduar dhe ke, e, ke punuar veprat mirë atë dhejrë sa ke vdekon, atëherë Allahu Gjellewa Ala nuk do të gjykoj për atë që ka kaluar. Nëse i penduar, e kaluara shlyhet e kaluara mbetet por nëse nuk je penguar nuk, nuk je penduar atëherë Allahu xhelleu ala do të gjykojë edhe për të ardhmën në thotë për çërat që ti në fakt i ke bërë mëkate por edhe për të kaluarën për arsye se nuk e bën një veprim nuk e bën një çështje me të cilën me të cilën do të pendoheshë ose do t'ija mundsaj vetës shtyerr në katër. Po hëç kur bëhet fjalë për shpëtimin e, në botën tjetër. A nuk kupton se shpëtimi përfshin edhe këtë botë, pra e shpëton njeriu nga largimi i veprave të këqija, elementet negative. Pëdyshim, kur të jemi tek pendimi, rëndësia e tij është e shumanshme. E, efektet e tij janë shumë dimensionele. Përfshin pothuajse tër jetën e njeriu përfshin jo vetëm njeriu se se individ si person, por përfshin atë se individ dhe si pjesë e shoqërisë. Do thotë përfshin atë dhe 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 të shoqërin dietarë sigurisht janë munduar që të uh, bëjnë klasifikime të të efekteve të pendimit uh, qoftë në shoqëri, uh, qoftë për individin, qoftë në gjëra që kanë të bëjnë me me individin dhe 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 shoqërin. Për shembull, uh, ne përderisa flasim për për uh, pendimin, po e sjellim pendimin si një gjë që në fakt ka të bëjë me me atë se si njeriu do të thotë duhet pendohet për shkak se është në katar. Është një njerëz që me gjunahet e tij, me gabimet e tij vetes sikur po ja mbyll një rrugë, një rrugë prej rrugëve të mira të Allahut xhallahu alam. Sikur vetes po ja shkruan atë fatin e hidhur por të privuar nga nga mirësitë e Allahut xhallahu ala. Ndaj kësaj dietarët kanë përmendur e, e, efektin dhe rëndësinë e, e, pendimit e, në aspektin shpirtëror për shembull. Ne kemi vërejtur njerëz të cilët janë katar, njerëz të cilët janë gjunaçar. Kemi vërejtur dhe e, nga dita në ditë dëgjojmë lajme nga më të hidhurat që japin fondjetës së tyre ose bëjnë veprime nga nga më të çoroditurat veprime që që reflektojnë një jetë shturur tek ata. Këta, këta Allahu xhallahu ala na ka treguar në Kur'anin famlar, ku thot: "Wa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka." Dhe ai cili, e, e, i cili ia kthen shpinën udhëzimit tim, ai cili e, nuk pranon, e pranon nuk nuk, nuk përçafon mësimet e fesë sime, ai cili nuk i përfill mësimet fes, e fesë sallallahu xhallahu ala në në praktikën e tij, a i do të bëj një jetë të ngusht, një jetë uh, që në fakt vetëm pendimi mund të uh, rikëtheja të në normalitet, vetëm pendimi mund të rikëtheja të në, në gjendjen uh, e më pashme. Pegamberi Alehi Sratu Sram, këtë gjendje e përshkruan edhe uh, uh, në një form tjetër, në një form uh, figurative shumë interesante, uh, Imam Ahmedi ka transmetuar se pejgamberi alayhi salatu sallam ka thënë njeriu i cili ka bërë kate është sikur të ketë veshur një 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 mboroj, mborojat e luftës siç kanë qenë më parë, të ngushtë e cili ja zëfrymën dhe sa herë që pendohet është sikur ta ketë ë uh, ë uh, uh, liruar, do të thotë sikur ta ketë zgjidhur një nyje të saj derisa përfundimisht me pendimin e tij arrin që që ta ta zgjidh problemin e tij. Tashmë ne po e vrejmë nga dita në ditë dit, edhe, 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 edhe djetarët bashkohorë ma dje kanë lëvdatët shumë të afjallë mirë adhije për isamin, për faktin se me isam po arrihet një, një, një shpirtëror, po arrihet një jet me, me lumëtur një prej këtyre shkencëtarve përmend që është e, e, e luftimit stresit për arsye se njeriu i cili pendohet në një far forme, shkarkon veten nga ajo ngarkesa e mëkateve, barrës së mëkateve, shkarkon veten nga ajo ngarkesa e ndjesisë së fajit. Zakonisht njerëz të tillë që bijnë depresion, që që vuajnë nga stresi, nga ankthi, këtë e kanë si pasojë e e e, e të kaluarës tyre, pasojë e mëkateve që i kanë bërë në të kaluarën andaj kur pendohen ata, do të thotë sikur po e shkarkojnë veten, po çlirohen nga një barrë e madhe, dhe kësaj i thotë se pendimi në Islam është një mjet shumë efikas për ta ndryshuar vetveten, madje jo vetëm për ta ndryshuar, por për ta transformuar çënjen ton nga një çënje mkatare në një çënje që vuan nga nga problemet ndryshme në një çendje e cila do të thotë bën një jetë qetë, një jetë lumëtor, një jetë modeste. Po kështu në kuadrë të kësaj kanë përmendur edhe që e stabilitetit shëqërorë. Për arsy se njerëzit për derë sa pëndohën, ata dënë thotë janë të prir, janë të prirë për të bërë mirë. Dhe kësisaj dënë thotë ata arrinë që shëqërinë të kursenë, nga nga krimet, nga uh, jo stabiliteti, uh, nga gjendja e frikës, uh, pastaj në kuadër të kësaj do të thotë stabiliteti shoqëror është edhe çështja e furnizimit Allahu Allahut xhallahu ala. Për arsye se uh, furnizimi i Zotit, se thua është, është i kurzuar, është i kurzuar pa tjetër me të qenët uh, në një gjendje të mirë shpirtërore. Njerëzit se të bëjmë kate, privohen nga nga të mirat e Allahut xhallahu ala. Allahu ka thënë Kur'an në famnart, "Walau an ahla al-qura amanu wattaqu la fatahna alehim barakatin min as e këtyre trevave pendoheshin, besonin Allahun, ishin devotshëm, ne do t'u hapnim dyert e mirësisë për qiellve dhe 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 tokës. Pra, e, e rikthimi në në fe, rikthimin në praktikimin e, e fesë, rikthimin në praktikimin e, e, e parimeve fetare është shumë i rëndësishëm edhe për këtë fakt, pra për pra arsye se Allahu xhallahu ala shoqërin njerëzore e, e kursen nga sprovimet, nga belat, nga nga nga, nga fatkeqësit ne përmendëm pak më parë ajetin kuranor o ma asabekum min musibatin fa bima kasabat aydikum ayashfar yu ju wa yundol është shkakim katave gjithë cilën tashmë edhe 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 shkencëtarët që nuk kanë të bëjnë fare me fe, nuk kanë të bëjnë fare me besim, po e aprovojnë çdo ditë e, e, më shumë e, problemet e, e ngrohjes globale, problemet e, e që po i vrem të thot për çdo ditë varfria, skamja, krizat e ndryshme, gjithnjë e, i faturohen faktorit njerëj, pra i adresohen njerëzit për shkak se janë si shkaki i veprave të tij të këqija, i i, i mkateve, i gabimeve të çellëshme e kështu me radhë. Po, hoj tani do të bëjmë një pauzë të shkurtër, më pas do të rikthehemi me pyetjet e tjera. Të ndruar miq se ai shlyen mëkatet pendimi, do të kuptojmë pas pak, qëndroni me ne. Shkuas të ndëruar, u rikëthim në pjesën e dytë të emisionit të sotëm brengat e të penduarve dhe përflashësim po me hojgjën Sedat Islami. Hoxhë, i paralemruam shkuasit se do të njëftojmë se a i shlyën më ka të të pendimi. Sigurisht ne përmendëm disa nga funksionet dhe, dhe, dhe rolet që ka pendimi. Pendimi në tekstet vetare është i përshkruar edhe me një prej këtyre gjërave që ju, ju, ju potencuat, pra ka të bëj edhe me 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 faljen e mëkateve. Pejgamberi alayhi salatu wassalam ka thënë at-taibu minaz-zambi keman la dhan bala. Ai i cili pendohet nga mëkatet, është sikur të mos ketë patur fare mëkat. Porse çështja këtu, a ka të bëj me shlyerjen e mëkateve apo ka të bëj me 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 anulimin e pasojës së mëkateve? është çështje diskutabile tek dietarët. Për shembull Allahu xhalla wala në Kur'an famlar ka thënë illa man taba wa amana wa amila salihan fa ulai ka yubaddilu Allahu sayiatihim hasanat. Ëh ata të cilët Allahu nuk i ndeshkon ata të cilët pendohen, besojnë dhe bëjnë vepra të mira, këtyre Allahu xhalla wala u shndron të këqijat në të mira. Dietarët kanë diskutuar, kanë polemizuar sa kemi të bëjmë këto me shlyrje konkrete të diçkaje, me shlyrje nga regjistri i veprave, apo kemi të bëjmë me me, me anulimin e, e pasojës së këtij mëkati. Do të thotë me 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 anulimin e ndëshkimit për për atë mëkat. Kan thënë një grup prej dietarëve se kemi të bëjmë me anulimin e ndëshkimit në mëkatet. Me anulimin e ndëshkimit në mëkatet për arsye se njeriu i cili pendohet sinqerisht tek Allahu xhallahu ala. Njeriu i cili përfill pendimin me kushtet që janë para par para prakisht. Do thotë një prej këtyre kushteve ne me len Allahu xhallahu ala në ligjëratat në vim do të debatojmë gjërsisht të këtë, problem, e, ka të bëj edhe me, me keqë ardhjen për gjëndë që në ka bërë njeri ju. Ma dje, në disa rastën e gjëndë për jambjen, a.s këtë element pëndimit, të pendimit ta klasifikojnë si pendim të rësi, e në dëmë të ube, për shumë, keqardi ose pishman lëku, është pendim. Kanë thënë djetarët njëri ju që është penduar sinqerisht. Sa her që i kujtojt një mkatë cilë në ka bërë në të kaluarën, e ndijen një keqardi, e ndijen një keqardi. Pse kam bërë këtë mkatë? Pse uh, kam zedhë rrugën e kundështimit? Pse nuk i kam respektuar zotinë? dhe kjo ndjesi e, e, fajit, e, e keqardhjes, bënë që Allahu Gjellu Ala tja falat mëkat. Në do të sare përkujton, ai sikur në një farforme për se cilin prej mëkatëve që ka bërë, po, po bënë një pendim të veçant për ta. Dhe kjo ndikon që Allahu Gjellu Ala tja largoi mëkatën respektivisht, të largoj rrezikun ose pasojën e mëkatit. Për arsye se në hadithe të tjera të pejgamberit alayhis salatu wassalam kemi sharime, është një hadith se transmeton Imam Ahmedi për shembull, pejgamberi alayhis salatu wassalam për shkruan momentet kur njeriu do të dalë për dhën llogari para Allahut xhallahu ala. Në momentet që del para Allahut, Allah do t'i tregojë gjithë mëkatet që i ka bërë. Një nga një dhe do t'i tregoj se në vend të tyre Allahu xhallahu ala i ka vënë një, të mirë që nuk kupton se mëkatet mund figurojnë në mënyrë sipërfaqësore nëse njeriu pendohet por se ato me len Allah xhallahu ala nuk do ta dëmtojnë njeriu. Pra Allahu xhallahu ala me pendimin e njeriu edhe nëse nuk fshin e, atë që që është regjistruar në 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 regjistrin e veprave, në fletushkën e veprave të njeriu, megjithëse njeriu nuk e nuk e ndeshkon për to. Në një farforme, kjo është një prej atyre gjërave që Allahu xhallahu ala dëshiron të tregojë njeriu se kësaj kësaj, kësaj do thotë dëshiron para njeriu të shfaqet mëshirën e tij për njeriu. Do thotë ke bër këtë e këtë e këtë mëkat është dhënë një hadith tjetër që njeriu në farforme forme ë në kohën kur i dëgjon këto mëkate, në kohën kur e shek të listën mëkateve të tija, e humb shpresën se do të shpëton. E pastaj thot Allah xhallahu ala, ne të lagjë, lëwala, kemi falur. Do thot, i ja tregon mirësinë e tij ndaj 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 njeriu, që njeriu praktikisht ta kupton se sigur do të ndëshkojë për ato mëkate, çfarë fundi do ta kishte pra Allahu جل و me këtë kërkoj ja dhe mir t'i rregoj mirësinë e tij. Po hoje të kthemi tani prap tek individi. Çka e motivon atë për të penduar? Sigurisht vet fakti se pendimi synon që njeriu të anxhier nga shoqërimi i të këqinjve, që njeriu të largojë nga ato cilësi cilët të ose në fakt ato cilësi të shohun për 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 devijim, për degradim, për degenerim, është një ndjen që atë e bën paksa uh, krenar. Do thot ai që e motivon njerin e para uh, është se ai me veprimin e tij po largohet nga nga bota e këqijve po largohet nga bota e atyre të cilëve uh, kanë zgjedhur rrugën e, refuzimit, rrugën e mohimit, rrugën e kundërshtimit të, uh, të fesë së Allahut Alam. Uh, ne përmendëm uh, pak më herët faktin kuranor ku Allah xhallahu ala ka thënë women lam yetub fa ulaikuhumuz zalimun dhe ata selet nuk pendohen ata jan njerëz të zullëmçar jan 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 padrejt jan mizor ndaj vetes së tyre kësaj njeriu do të thot në momentet kur pendohet ai ndjen se kur vetveten e tij e ka shpëtuar nga njerëz selet po të çëndrontë me ta do të do të ishte në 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 humner. Pastaj ajo që e motivon njeriu do të thotë për për pendim është fakti se ë, ne kur të pendohemi për model kemi dashurin ton. Kemi Muhammedin alayhi salatu wassalam. Allahu ka thënë Kur'an famlar laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Ju vërtet ndërguarin e Allahut keni shembullin më të përkryer, shembullin më të mirë, shembull në çdo aspekt, shembull edhe edhe në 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 në, këtë drejtim. Uh, Pejgamberi alayhi salatu sallam ka qenë njeriu më i mirë, ka qenë njeriu që ka njohur Allah më së shumti, njeriu që e ka patur frikën Allah xhallahu ala më së shumti. Me gjithë këtë, me gjithë këtë është penduar madje gjatë ditës, uh, siç ekziston një përkufizim nga 70 deri në në 100 herë edhe pse janë falur mëkatet para prakisht, edhe pse Allahu xhallahu ala e, ka garantuar se ai nuk do të jetë fare në, do të thotë nuk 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 ka gjasë se Muhamedi alayhi salatu sallam të shkon në xhenem për arsye se Allahu xhallahu ala e ka garantuar atë. Pra një gjë e tillë nuk nuk thuhet për Muhamedit alayhi salatu sallam. Me gjithë me gjithë këtë pozitë, me gjithë këtë privilegjë, me gjithë këtë ndërë që Allahu ala e ka bërë, prapë Muhamedi alayhi salatu wassalam pendohej tek Allahu xhelle wala dhe përderisa ai pendohet atëherë ne atë mos pendohemi por jo vetëm Muhamedi alayhi salatu wassalam janë penduar gjithë dërguarit e Allahut xhelle wala është penduar Ademi alayhi salatu wassalam është penduar uh, Nuh alayhi salam është penduar uh, janë penduar gjithë profetët pas tij Musa alayhi salam e gjithë për arsye se pendimi pendimi është një rrugë e cila të afron të këllahu ala, pendimi është një rrugë e cila largon hidrimin allahu gjellë u ala, pendimi është një rrugë e cila uh, ose shtron rrugën drejt, uh, drejt gjenetit. Dhe uh, se ti do në thotë uh, nuk e dëshi që të identifikohesh me, me rebelet, me kundeshtarët, me të këqitë, dhe ke dëshirë që të identifikosh me, me grupën atyre të cilë pasojmë pejgamberin a.s. dhe pejgamberet tjerë Ademin, në Nuhon, Mosan, Junusin, Alehi Sëram, dhe gjithë tjerë që e më pënduar, shkakton të njeriu një lojnë ndjesie që e bën atë të lumëtur, që e bën të ketë një, një respekt, për asy se kur të jemi kë, të këpëndimi të këpëndimi të këpëndimi të këpëndimi është shumë e rëndësishme se pendimin i sam njeriu i dhuron ë ë edhe një besim e, në vetveten e tij i hap shtigjet e, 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 e shpresës e, e optimizmit se përderisa do në thot të thotë ti si besimtar e, e pishmanga shumë katave e, po largohesh nga rruga e, gabimeve nga rruga e gjunohave, atëherë ti në një farë forme e ke para vetes një drit, ose si që thuat, në fund të tunelit e shenë një drit shprese, Allahu Gjellu Ala ka thënë Kur'an i famnar, kulja i badi e ala anëfusim, la të knetu me rrahmet la, o ju robrit e Allahu dhe i thuat, ma vete e thuaj, o ju e mi, mëse hum një Allahu Gjellu Ala, për arsyu se Allahu i falë gjitha më katet. pra këj fakt, kjo kë bindje, se Allahu të falë, Allahu të falë të kaluarën, Allahu nuk të logaritë për mëkatët cilat i ke bërë. Tek njeri ju sjell një shpresë, tek njeri ju hapë një, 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 një rrug të re, një kapitull të rritë e jetës e ti, se mbi gjitha njeri ju paska dhe vlerë, po. Për rësus se njeri ju cilat janë në depresion, ose kryen në bedvrasje, nuk do ta bënin kurr një gjë të tillë sikur vlera personaliteti i tyre të mos binte. Ata nuk shohin veten e tyre në një vlerë, nuk shohin se janë dobishëm për dhës, nuk shohin se kanë një zgjidhje për ata. Andaj edhe zedhen, zedhen këtë rrugë. Por kjo ndjesi se Allahu të falë dhe se Allahu xhelalu ala at botën katëve, at bot gjunaheve ta largon dhe të zëvendëson me, me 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 të mira, kjo ndjesi sigurisht se hap rrugën e shpresës, rrugën e optimizmit, rrugën e, e për një jetë të re, të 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 shkarkuar nga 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 mkatet, të shkarkuar nga ndjesia e fajit, të shkarkuar nga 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 barra e gjënahëve, pra një jetë plot shpresë, një jetë të lidhur me Allahun xhellahu ala, një jetë normale. Për arsyesë e pendimi një prej karakteristikave të pendimit është edhe rikthimi i njeriu në stabilitet. Ne është shumë e vërtet përmendëm e, edhe ju cituat në fillim hadithin e Muhamedit alayhi salatu se që të gjithë njerëzit bëjnë mëkate. Mm -hmm. Por nuk është kjo gjendje parimore në cilën duhet të jemi besimtarë. Nëse njerëzit bëjnë mëkate, po bëjmë edhe ne mëkate. Nuk është arsyetim. Kjo është gjë do të thotë se njeriu nuk e bën me vedi nuk e bën me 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 bindjen e tij nuk e bën me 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 dëshirën e tij për arsye se Allahu xhallahu ala ka thënë se mëkatet i falën atyre që i bëjnë mëkatet nga nga ignoranca, nga mozija. kështu që ajo që është normale, ajo që është e natyrshme tek njeriu është gjendja pastorisë shpirtërore. Pejgamberi alayhis salam ka thënë inahu la yughanu ala qalbi wa inni la astaghfirullah fi al-yawm akthar min 70 marra. Vërtet ndonjëherë un diej një lloj vrasësie ose një lloj problemi me zemrën time për arsye se fjala al-ghayn që ka në këtë hadith që kanë që kanë sqaruar Imam Nevevi o Qadi Iyad e tjerë ka të bëj një lloj shkujdesje me një lloj pakujdesie, me një lloj neglizhencë ndonjëherë ndodh se për mdo shembull njeriu ka një tradit fetare pas namazit të sabahut vazhdimisht i bën lutjet i bën dhikret ditën e prante lexon kapitullin el kaf ose kujdeset që në periudhën para përfundimit para perëndimit diellit ta lutë Allahu xhallahu ala për arsye se mendohet se thiet një prej kohëve kur pranohet duajem dhe ndonjëherë largimi nga nga kjo rutinë e mirë, nga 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 kjo, kjo shprehje traditshe ka bër, e bën njeriu që të ndiej sikur ka bën një një lëshim. Andaj pendimi ose kërkimi falje për mëkatet e bën që ai të rikthej të normalitet në jetën e tij. Do të thotë me pendim njeriu jo vetëm që shlyen mëkatet, jo vetëm që shkarkon veten nga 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 barra e mëkateve, nga pasojat psiqike, nga pasojat shpirtërore, e, e, por arrin që njeriu, do të thotë arrin që vetveten e tij njeriu ta kthej edhe normalitetin, në normalitetin që ne ka krijuar Allahu Azza wa Jell, natyrshmërinë që ne ka krijuar i madhe i madhe Allah. Po, hoqë këto ishin minuta të rezervuara për këtë emisioni, falenderit që ishit në ne. Falenderoj edhe në juaj, ime, këna Shkojës të në nërruar, këtu po e përmbyllim e në sotëm brengat e të penduarve i cili ishte dhe njëherit emisioni i parë dhe promovues. Shpesojmë se ju mbeto të knachur me këtë trajtim do takojmë i sërish javën që vjen në të njëtin kodhe në të njëtin emision. mision. Dhe ratë herë, salam aleikum.